Qaj ku i Dibrës ka arritur shifrën e 17 personave të infektuar me COVID-19. Këtë të enjte, Ministria e Shëndetësisë raportoi 5 raste të reja, 4 prej të cilve në Bulqiz dhe një rast në Dibër. Në Bulqiz mësohet se 4 raste të reja janë familjarë të mjekut epidemiolog, i cili doli pozitiv 2 ditë më parë. Ndërkohë që ka nisur hetimi epidemiologjik i kontakteve të këtyre rasteve, pasi vëllai i mjekut punon në minjerën e Bulqizës. Në mesditë, shefi epidemiologjisë pranë Njësisë Vendore të Kujdesit Shëndetësor në Bulqiz, Afrim Sula, është nisur me urgjencë drejt spitalit infektiv në Tiranë. Burimi pranë Njësisë Vendore të Kujdesit Shëndetësor Bulqiz tha se gjendja shëndetësore e mjekut ishte përkeqësuar dhe kishte nevojë për hospitalizim. Gjendja e familjarëve të tij vijon të jetë qëndrueshme dhe të gjithë vijojnë të jenë të karantinuar në banesë. Në Dibër vijon hetimi epidemiologjik pas shfaqjes së një rasti të ri sot që mendohet të jetë nga vatra e re infeksionit, e shfaqur 2 ditë më parë.